companisë edhe leadershipit companisë që e çmojmë jashtëzakonisht shumë korrektesën, seriozitetin dhe gatishmërinë e tyre për të vazhduar edhe pse në një situatë kaq sfiduese kur realisht edhe vetë projekti u kërcënua nga ndryshimi maramëndës i konjunkturës. Dhe pikërisht për këtë konjunkturë dua t'i them dy fjalë, duke pasur parasysh faktin se ndërkohë që çmimi i energjisë për Europën dhe për botën në tërsi bëhet gjithnjë më problem, ndërkohë kur projeksionet e rritjes çmimit bëhen gjithnjë më të frikshme, Shqipëria mbetet i vetmi vend, që nuk e ka prekur dhe do të vazhdoj të mos e prek çmimin e energjisë për familjarët dhe për biznesin e vogël, gjë që bën që norma e inflacionit, që është sot problemi kryesor i të gjitha qeverive në Shqipëri, të jetë ndjeshëm më e ulta në rajon. Me të gjithë mirë kuptimin për të gjithë pjesën tjetër, që është e pashmangshme, dhe me të gjithë vëmendjen për ta lehtësuar sa të vë mundur, këdo qoftë që patjetër ka nevojë për mbështetje, kush nuk ka nevojë për mbështetje në këtë fazë kaq delikate për ekonominë e të gjithë botës. Dua që askush të mos e harrojë se ka dy të dhëna shumë, shumë të rëndësishme për të kuptuar situatën në cilën ndodhemi dhe për të kuptuar pse e pjesëmarrjes së secilit me pjesën e vetë të vështirësisë në këtë proces. E para, energjia. Natyrisht që gjërat që nuk ndodhin janë vështirësisht të konceptueshme. Natyrisht që qeverit vlerësohen më lehtë për gjërat që ndodhin dhe më me vështirësi për gjërat që qeverit nuk lejojnë të ndodhin. Dhe prandaj disa mund ta kenë lehtë thonë boll na e përsëritet këtë çmimin e energjisë, po ja rriteni edhe këtë. Sepse në fakt aty do të ishte realisht pastaj një dhimbje e papërballueshme për shumë kënd, ndërkohë që nga ana tjetër mos harojmë po e përballojmë këtë situatë duke vazhduar të ruajmë sistemin me taksat më të ulta, për pjesën më të madhe të popullsisë. Taksat më të larta, relativisht më të larta, i paguan vetëm biznesi i madh në Shqipëri, ndërkohë që të gjithë të tjerët paguajnë taksat më të ulta në rajon, se në Europë as nuk bëhet fjalë. Dhe jo vetëm kaq, por po bëjmë prapë një tjetër hap për të vazhduar ulim taksa mbi punën duke e quar nivelin e pagës së pataksuar në 500.000 lekë. Gjitha këto janë në funksion të lehtësimit të kësaj situatë. Nga ana tjetër, ne nuk heqim dorë nga vizioni ynë i Shqipërisë 2030 për ta transformuar këtë vend në një vend tërësisht të pavarur nga hipami energjetike dhe një vend eksportues neto të energjisë. Ne nuk jemi të pavarur ende nga hipami energjetike, sepse edhe kur qirat arrin intensitetin e tyre më të lartë
Dhe edhe kur kemi vitin më të lagësht të mundshëm, ne përsëri nuk i mbulojmë 100% të nevoja, pra duhet i drejtohemi importit. Ndërkohë që kur vitet janë si 3 vitet e fundit, atëherë vështirësia bëhet shumë e madhe. Sepse hendeku mes prodhimit dhe nevojës për konsum zgjerohet shumë, e kështu duke mos rritur as çmimin për konsumatorët, futemi me volume jashtëzakonisht konsiderueshme nga buxheti i shtetit. Sidoqoftë, ne do vazhdojmë të luftojmë për ditë për pavarësinë energjetike dhe për transformimin e këtij vendi në një vend eksportues neto, që energjia të mos jetë më një hall për buxhetin e shtetit, por të jetë një kontributor neto në buxhetin e shtetit. Dhe kjo do të kërkojë investime. Investime si ky që po bëjmë sot, për cilin pa bërë asnjë ekzagjerim, ministra tha se nuk është më një investim thjesht në funksion sigurisë energjetike të Shqipërisë, por edhe të rajonit. Dhe po ashtu do të nxjerrim maksimumin nga një konjunkturë e re që na vendos ne në një pozicion strategjik shumë të rëndësishëm në raport me shumë partnerë për sa i përket gazit. Keni ndjerur besoj gjithë punën intensive të materializuar në marrëveshje, jo më larg se mbrëmë firmosëm edhe një marrëveshje me Enagasin e Spanjës. Ashtu si kundër, presim me padurim edhe finalizimin e testeve për sasinë e gazit dhe të naftës të zbuluar në zonën e Shpiragut, që nëse të gjitha gjërat do të shkojnë deri në fund ashtu siç deri tani duket, do të jetë një frymarrje e jashtëzakonshme për vendin tonë, do të jetë një bekim i madh dhe do të jetë dalja përfundimisht në një nivel tjetër e Shqipërisë. Pa dashur të zgjatem më shumë, dua edhe një herë të falenderoj kompaninë Voltalia, realisht për seriozitetin, për korrektesën dhe për gatishmërinë. Natyrisht, si çdo kompani tjetër, Voltalia nuk ka ardhur këtu për të bërë bamirësi, ka ardhur këtu për të fituar. Por ama etika e lartë e kompanisë është vënë në provë nga konjunktura e re dhe është vënë në provë këtu në Shqipëri. Dhe kompania e ka treguar se etikën e lartë nuk e ka thjesht parim të qenit qysh në themelimin e vetë, por e ka mënyrë të punuarit. Dhe ky është një mësim për shumë të tjerë, por është një mësim edhe për kompanitë shqiptare në ratë parë. Së shpeti do të kemi të tjera të reja të bugura nga ky sektor, dhe me shumë respekt për gjithë ju që keni ardhur këtu dhe që po përballoni deri tani me sa shoh unë me sukses gjithë të nxehtë që e ka kjo pikë, sepse sipas edhe dhënave teknike të Voltalias, këtu është një nga pikat me rezatim më të lartë në mesdhe. Shtuar këtu dhe prania ime dhe fjalimi im, temperatura rritet edhe 1 apo 2 gradë më shumë në qenjen tuaj. Kështu që ju falenderoj shumë për këtë durim dhe suksese. E besoj se tani hera e tretë së bashku me ministrën do të jetë kur ta ndezim këtë park kaq të rëndësishëm me energji diellore, që hap një faqe të re për vendin tonë, por që hap një faqe të re edhe për rajonin tonë.